Tim të drejt për drejt, është momenti tani për të pritur telefonatat tuaja. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes i dashur. Si mirëmëngjes. Mirë. Ja kaloni. Mirë, ju ulni zërin pak televizorit, ju lutem, të dëgjojmë vetëm telefonat. Po. Patjetër, patjetër. O zoti gazetar. Më thoni. Më fal se sta ta harrova emrin, si ke emrin? Edvin, s'ka gjë. Edvin, a falësh. Tani unë desha të pyes ty më i dashur tani. Kush ka rëndësi tani, policia apo gazetari nga rëndësia? Kush është më i rëndësishëm? Nu, se bëj do dallimin. Se bën do dallim. Çdo njeri i rëndësishëm është. Tash ti unë, unë dua të ndalem tek ai gazetari i spekulativ ai juaj, të vete atje në protestë. Unë di që gazetari, kur vete në protestë, ai merr intervista, merr finime, merr bërgjena. Nuk vete atje që të prishi gazin atje të zjedh me policet. Kështu që aje gazetari e ka shumë gabime dhe mos ngrije njëzit a në të thonë që jo e vrau polici, jo se vrau polici, jo e vrau me shkop, gome, jo e vrau këshu. Ato janë gjera budalajke që ngrije në që shqiten, pra nda e i mund jetë përpjeku me nëjë vënda tje dhe që më mbrau polici. Tani, pse futesh atje të qizit gazetar, të takon që jo nuk të takon. Të bësh, të vesh të shqyesh atje, të hejgjë grazin e të bësh ato gjera. E që? A, shu, i dashur. Dhe dyta tani kam. Kam i diçka me tyja. Pse se lexoni atë gazetën në dita? Së të përgjigjem dot. Së përgjigjem dot. Zdo me më së përgjigjem se nuk u përqena e juve. Me gjitha të halit, s'ka që. Tani... Po je i lirë të blesh? Jo, jo, unë i lirë jam të blesh, po dhe ti e i detyrua të lexosh. Po pa marë si se shua ka kevi të lexoni, sepse... Gjithmonë kur del ti edhe kanë dalë disa gazetë tjerë nuk e lexojnë, kurse Bashkimi Shkretë është rregull dhe e lexon. Megjithatë mirë, por ajo është në ndërgjegjen tuaj, s'ka problem se dihet se si anoni juve dhe se nga anoni juve dihet ajo, nuk ka problem. Në një gjë tjetër ju shqetëson. Kshu i dashur, tani ndëgjoj atë gjithmonë unë për këto dalin këta njerëz të bërtasin jo prona këtu, jo prona ashtu. O i dashur, sa këto puna i ka prishur Sali Berisha, qënë me ligji 7501, sepse pronën të ndë e madha mua dhe time një dhe ati tjatit. U bëbashka i ligji 7501. E bëbashko bashk, po ja që i zuar sytë një i tjetit dhe tani nuk gjenë qeni të zonë tani atje. Bredi njëzën për gjukat e bredi njëzën për ato. Nuk regulohet më tani kjo punë e pronën së doa. Pasaj e këta gjyhtarë, këta janë të korruptuar. Ta kanë marrë vete unë atje për të bërë një padi atje, më rjepë mua mirë mirë aje dhe për në fundë mua e mua, pasaj sot ati tjatit, në mbet një salek mua që të tjap dhe unë tyja. Edhe këshu ku vajdi kjo punë, vajdi, ne kemi 27 vjetë që povaloj me këto. Po si i bësh? Po vritë njëzit atje përse për një copë vend atje që pëse... Si bëtë, si bëtë, se këtë e dimne që këndonë rrisë 7 vjetë. Kjo bëtë shumë keqja, dhe ti ishte bërë që ku që bërë ajo tani. Ja, s'bëtë, no. Unë nuk bëtë me këtë tani. Ja, vështë që më ndurje madhe këtu, këtë punë e bëri Sali Berisha e porë i fare këtë Shqipëri. Pra tjetër. Këshu i dashu. Ndo është ta ma se su vjenë mirë juve, po e vërtet a këshu është. Jo, me jo, së është punë në vjenë mirë zmi e mirë, punë është mendojmë si mund të zgjidhet se... Ligi 7501... Këllaj është, njëra palë thot e kishtë e fajnë Enver Hoxha, palë atjetër thot e kishtë e fajnë Sali Berisha, edhe... Enver Hoxha e lamë e hoqëm, Enver Hoxha e hoqëm zvarat e neve, nuk e ashtu po... Si do bëhet është puna? Ja, kjo është puna që është shumë krejt tani që po vritë njëzit e po bërë njëzit ja, këshu është. Sepse atër ishte shumë ke kollashme i dashur. Pronën unë që kisha si person, me marja unë, edhe ti që keshe tenë të marje, a i që s'kishte pronë... Po a i që kishte 30 vjetë që punon të aty në kooperativë, si, do ngele pa pronë? Po, shumë mirë, a i që kishte në kooperativë, në qovë se s'ka pas pronë a i në kooperativë atje, të mete atje ku është pronë a e pa zenur. Atje ku ishte për qilis me re, ku ishte për toke re, atje t'i jepte atja, jo t'i jepte tokën tënde. Po, edhe po t'i kishtë dhe në këshua i t'i ndanë dhe si qishtin. Kjo është një lëmë që nisi në 26-ën, o zotri. Edhe nuk do ishë një... Në 26-ën nisi lëmë që, edhe akoma nuk është zgjidhur. Apo jo? Urdo? Lëmë që ka nisur që në 26-ën, jo, jo, jo. Edhe pastaj ka shtuar nga i dorë se cili. Jo, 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 në gjysë të gjashën, jo, mos e thuete, jo. Se para se të
të mblidhshin ato të bëreshin kooperativat, çdo njeri kishte pronësia. Megjithatë, mirë, mirë, hajde, s'ka gjë, s'ka. Hajde, gjithë të mirat. Bëjë këtë vogël unë ty se kam si merak, atë bashkimin ku e kemi? Bashkimi me leje ka kërkuar një javë pushim, edhe do vi javën tjetër do ta keni. Ti kaloj gëzueshëm dhe ai edhe miropafshim, qofshi mirë. Të fala paçë. Juve miropafshë. Shkojmë në tjetër telefonat. Mirëmëngjes. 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 Në Bashkia Urzoj, kurore ju marri. Nga ku? Shtapi Arës, Bashkia Urava i Gurore. Urava i Gurore, po. Pa në kejtë problem në ujësjelësin. Po. I kejtë paguar të gjitha të tyrimet. Pa në në thonë që nuk keni i paguar për vitet të tëra. Nuk keni paguar për vitet të tëra? Po. Për çfarë vite? Vitet më parshme? Nga 2013 në vazhdim, më thonë. Nga 2013, kur? Në vazhdim? Edhe në vazhdim. Po ju e keni paguar? I keni paguar. Po pse ju thonë se keni paguar? U di unë që bërë. Po se... Si dhe e bërë? Ne në kam prerujnë. Me vërë... Seriozisht? Po. Po mirë ju kur paguani, keni... Paguani këshu me librez, apo si paguani? Jo, s'kem pas një brez, s'kem pas kontrata, s'kem në ujësjelësinë. Po kujtja pëgonit? Vinin ata e një qertë, i meni dhe ikin. Si, si? Vinin e një qertë, e një ramë, i meni dhe ikin. Nuk e... Ata një vinin e një qertë, i presin e ikin. Nuk e kuptoj. Ju pagesat ku i keni bërë, më të tri? Ku? I merë në dorë njeri nga ta. Në ujësjelësit. Ju a jepnit në dorë? Po. Si a jepnit në dorë? Po kështu ishte forma atërë. Jo, mos, ka qënë në njërë kështu forma. Po kështu e... Si, a i vritë ndorë kështu, pas një dokument? Pas një dokument, kje ka që të paguan në meri. Po kujt tje paguanit? Ku? Kujt, kujt? A tje e të ujqelësit. A tyre faturistëve? Pa faturistit. Ju vini këtë të shpia? Apo shkonit ju në në izyrë? Të shpia, të shpia. A, vinde faturisti ke shpia, i jepin në i lek në dorë, kështu edhe mbyllej mua beti? Jo, mbyllej mua beti, jo, ne i dini se ishin të regull ato. Si? Ne kujtoj se ishin regull, haq, kjetës e talina i fatura që i së pletra i kështu se ishe. Jo, jep të letër? Po. A i keni, po pëse më thua pra ja jep janë dorë? Me letër e ke fatura? Ka fatura, ku ka fatura, duhet të duhet një fjetë ato ato. Mja. E dhe diska tjetë kishë, da. Kam një këshu, të është jo bursa e shtetit, nuk i ka kaluar, kam i vajtë në shkollë lande, nuk i ka kaluar ato të bankës. Po, që ka? Lekët e bursës. Po, ka marrë bursë, vajza? Po, dhe nuk je kam kaluar. Po, duhe kaluar ndoshta? Po, i marrë qërëshori, dhe i marrë korrik. Po, që? Ka 4 muaj, që nuk e i marrë. Po, që ju thonë? Ku di unë marrëshje banga me atë e së marrëshë. Zgjith një atë problem në ujë, se të pas kam prejrë ujë, pas taj besoj të zgjithës dhe këtë të bursës. A, ditë të mirë, shkërmi në tjerë telefonat, mirë mëgjes, ullë janë i zërin televizorit. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, zërin televizorit, lutam. Ha. Jam një dëgjuse regull të programit tuaj. Po. Dhe kam një shqetësim. Po. Ashe. Këto grevat që bëhen aty? Si? Grevat që bëhen në Tiran. Që grevat që bëhen në Tiran? Protestat? Protestat. Pas, grev quhet ku ndërpret punën. Po, po, po. Protestat. Po. Pasi atë kërkojnë shumë të drejta dhe ne nuk arrijmë të blim gjenë Tiranë. Po. Alo. Në përmjet televizionit tuaj, edhe neve kemi dëshirën tonë të shprehim. Po. Dojë t'ja ullësh zërin televizorit, se të vjen me vonej zërin nga televizori. Fol vetëm në telefonë. Ha.
presim tani sa ta dëgjoj nga televizori. A do flisni apo jo? Ala. Alo, unë dëgjoj, po pres thojeni mendimin çfarë kishit. Mirë, kalojmë një telefonos tjetër, ditë mbarë. Mirë mëgjes. Si u rritë. Mirë ju. Dëgjo. Po. A kitë parë që i foli për tokat, unë mendoj të aprovojnë të amajnë komision. Po, tani flasim se cili për atë që ka. Ju pse morët, në mos flisi shu që thaj parë, që thaj treti. Po, zdojnë me zdojnë që thot, dhjo, që au jetë një tokat në malë, që au jetë një në fushë. Hmm. Ku shë pjëtë atë? Ose pjëtë njëri. Ose një që mori gjitha, ata të shqiptarët për shqiptarët që ata u bëfi nga 100 vjetë gjithë që ata po e rëvojnë Shqipërin, asë një katolik dhe asë një vetë gjithë mëzliman. Pse ata që e mori nga Berisha e Preprun, Puk, nuk ishte katolik, Lidhë Smali? Qa janë këta njështë, marë, flasin këtë, dalin vetë për të gjuar vetë në televizorë. Ka i kisha të rëjë shëndetë. Njërë pafshim, ditë mbarë. Majmë i tjetë telefonat, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Ullja një zërin televizorit, ju lutëm. Mirë pafshim. Po, mirë mëgjes. Po, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, po. Ullja një zërin televizorit, vlasin vetëm telefon. Po, tesat komë në kojnë jam e të njësë ishte 4. Po, jeni drejt për drejt, jeni. Po, presim. Po. Ullja një zërin televizorit, lutëm, flasim nga telefone. Po, pra, po. Po, unë e dëgjoj. Alo? Po. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes, përshëndetje. Përshëndetje. Juroj për emisionin, kisha diçka për të bashkëbiseduar me juve. Po. Juve thatë që të gjithë që kam punuar në kooperativ ju takon dhe të merë një tokë. Jo, jo, nuk thash që takon. U thash si do zgjidhe i problemi atyre. Sepse arriti pikë që zgjidhje nga njëra anë prishe nga anë tjetër. Edhe u gjetë 7501 si kompromis, u miratua nga të dyja partitë politike, apo jo. Edhe ka problemet e veta, në këtu si do që të rotullosh prapë me problemet delë. Është me probleme, po duhet të imi një qikë objektiv, sepse vetë Sali Berisha e pranoj që kjo që i gabimi matë që është bërë nga na ime. Si thoni ju, zoti gazetar tani, unë që kam tokën që më kanë marë që në 39-tër, më kanë shpizuar 7-19-tër. Kusht të morën 39-tër? Po, që kone italistë është repart, ka që repart pushtarak. Ta kanë paguar? Absolutisht ati lek. Italianët kanë marë toka edhe italianët që? Jo, ata e mbajtë sa ishte lufta, ikën e mori shteti kolonist, e bëri repartë. Ushtarak pra, për sëri nuk më shkëthyër, tani duhet ju bëj një pytje. Neve qytetarët që kemi punuar nga 25 vjeti kemi dhënë ati shteti, edhe këti 28 vjetë, nuk që nga të kohë që morëm. Mirë, pun, shati mori i tokën, bravo qoftë, nga 3-2 lymë, nga 5, 15, 20 që po zhjenë aty me njeri tjetëri në për loj-loj ekranesh, po mua si qytetare që i kam dhënë 25 vjetë shtetit, qoftë një roba qepës, qoftë të nasimtare, qoftë tjetëri një pun tjetër, që farë mora nga i shtetë? Mora disa letra me vlerë që duhet i varë këtu në shtëpi, si këshu si medalje që i kam marë. Dhe më thënë juve ju kam dhënë letra me vlerë për tokën? Po, jo për tokën, ishte prona e shtetrori që ne kemi punuar. A, që morët që atërë, po. Tokën e kam nga gjyshë që në të blenë nukon. Po me tokën që bëhet ashtë, do ju apit në një... A se di, ato tokën nuk diku do të amarë. Pra ndaj kanë shumë do të... Të kjo agencija këtimit pronave, jo? Se prapër që godinë u shtarake aty. E ka ushtria akoma? Pra ndaj, një godinë është vetëm. Duhet ju thëmë vetëm këtë, jemi pak objektivë. Ne në quemi ish pronar, këta që i morën janë pronar, dhe po vritën vlajnë me vlajnë për një vijuj në tokën time. E drejtë është ka? Në shumë, është një obskurantizëm, nuk e di, një absurditet që po jetohet në Shqipëri. Vërtet u bëj një gabim, vërtet, por duhet korrigjuar në mënyrë më objektivë. Unë e kam tokën turistike, të shkoj në malin e në mërshkës për qashtyve. Pra nda edhe ku ju gazetarët, jo juve, se kam konkretisht për ju, po e kam dëgjuar shpeshet, ju ish pronarët, ju ish pronarët,
Por vla, unë dua tokën time, ma ka lënë gjyshi, ma ka lënë papa. E drejtë është kjo. Ashtu. Unë e kam në brekë të detit. Ti më thua, mere tokën në majtë të malit. A i tjetë, vjen nga majtë të malit dhe vjen këtu. Dhe bolë që ka marë, bolë që ka marë, po tani më përën dhe të ngërlik edhe ka shqillëk mua. Po së kur të shkoj unë në tokën e tia, ma lejon a i mua të shkoj të shkoj unë atje, se ka ara, gështënja, qas ka atje. Jo, mor, nuk më lejon. Përndaj, kur është puna për pronat, duhet jemi një qik objektiv dhe të sqarojnë gjëra si që ka sqaruar. Pra është një gabim që është pranuar ma vet ish kryeministri, nga vet Sali Berisha, që i soli gjithë o bura të urruni, ku në Durrës dhe Tiran, dhe në kalën të gjithë pronat, të gjithë, jo një. Nuk flasë për vetën time, nuk kam problem. Por, neve vuajmë të marim, tokën tonë, edhe duhet paguim dhe lekë për të marrë atë, kur të vidita, kusë ata e morën, bravo i qopë, bëjnë kokërën e qefit, ju legalizohet, edhe pa lekë, edhe, shikoj qdo ditë aty, kompensojnë të persekutuarit, kompensojnë pronarët që kanë, janë që po marrin legalizimet, po pronarët e vërtet, po vlapsesë, se jep një tokën. Këto nuk e kuptoj. Po pronarë të vërtet, po kompensohen. Shiko, nga 22 dylim mund të marë 20%, si me ndoni juve? 22 dylim, të marë 20%. Kjo është me ligjën e ri tani? Po, pa i ri vjetë, ashtu ka qenë. Unë se ka marë që 91-in, që do marë tani? Tani i kam baru, shdo gjë. Ku ta shkoj ta marë të morit, dhe atë e kam bërë sop-sop. Në i dite ku të shikosh të morin që është ullur të vësh vizit të këmjo me makinë. Shko se tokat në përmale mund të kënë të artë me shumë mirë, mos se shikosh. Jo morbirë, se do bëjsh dhe ti në babë, do kesh gruan e keve nanën që t'ka birë ty, nuk të shonë majtë o malit. Nuk të shonë majtë malit. Sepse mjekët, inxinjetët, nuk po shkojnë për rrethe, edhe me bonus, me punu një vitë sa të regulojt, shëndesia më të tashë asimi. Nuk të shonë nëna jote. Asunë. Se që e fëmin ti më. Por unë kam qenë veç. Përndaj, nuk janë se janë tokat mira. Ti ishi tokat mira. Jo, more, kishim reguluar me ko. Janë, të gjitha i kanë reguluar, i kanë darë si pas dëshirave të tyre. Ato që kanë vlerë të madhe. Ati ku ka shkure dhe s'ka si gjë, pasaj është pun tjetër. Ju falenderoj. Që ku abetin vetëm për të sqaruar, që qytetari shqiptar, qytetarët, në mënyrë të veçantë intelektualet dolë më të persekutuarit. Morën disa letra me vlerë dhe thanë miru papshim. Kurse të gjithë shatra dhe suditim kur thonë që të barazojnë ato pensionet e qytetit me fshatit. Po se më më krasoj gjithë qytetar me fshatit që e nëzirë gjitha me qumësh, me domate, me spesa, kurse u shko e brejt 2.000, 3.000 lek, kokë atë copën e kasavresit, kilen atje. është absurde, mërë. është absurde. Sepse sa kam punuar, 250 s'ka punuar kura i kooperativ. E qërë. Edhe asë të fermë, e ka tokën ati e mbjellë. Qatë ku të mbjellë unë, në dritare në penxerë, në ato vazëm e lule në dritare, pa ndaj ka shumë lecira pshati, pa varsisht vështesive që mund të thonë ata, pa varsisht, po e kanë një copë tokë. E kanë, e punojnë. Ikën fëmijët, a dhe mund ka nikur. Edhe unë shumë, majmun kam ngellur këto. Më kupton, pra duhet i bëjmë një qik analiza, ata analistët që dalin të shikoj njërë këtë pasurisë, se qka fituar qytetari, intelektuali, arsimtari, inxinjeri, që kërset edhe ikën tani, ikën, se këta po ikin, ata të tjërët nuk po ikin, zoti gazetar. E qartë. Më kuptove? Ju kuptova, lëm kohë edhe për i telefonuas tjetër. Atëherë, ju uroj një ditë mbarë, faleminderit për gjitha ato që thatë. Edhe i telefonuas tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, po? Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë deshe me thonë. Po? Për pensione. Po? Jemi sportisti vjetër. Po? Familjerisht jemi sportista. A kuptom? Ju kuptoj. Jemi futbolista, kemi lytë në ekipin kombëtar. Jeni gjithë si familje. Këtë këtu kampionate, unë kom lytë me Partizonin, me Tironën, kom dalë kampion me Partizonin, kom dalë kampion me Tironën. Po? Edhe mori pensioni 120. A kuptom? Kjo puna pensionit është e tmerrshme për gjithë. Kjo për gjithë, ne do të morim pension. Këmi lujtë më shumë, shtritë migën në Vjetnam,
kemi fitu vend 2 kemi dalë, e Partizonin. Tu mori njerës që s'ka lujt fare, futbol. A kupton? Ju kuptoj. Ne jemi lojtarë të dinë një gjuhë në këtë Shqipni. Kemi lujt në këtë komptavë lajtë, e unë kam fitu të trofena. Nuk merë një asë një suplement për këtë fakt? Nuk merë një asë një suplement, asë një shtesë, nuk merë për këtë qështjën e që ke qënë sportist? Do t'i t'a bishë e më në temë. Pension, plus, meso? Jo, nuk morë pension, morën ata që s'kanë lujtë. Morën servilët, morën dëtka ukët, që s'kanë lujtë fotbol. Kërsi, ju nuk merë një shtesë për... Jo, asë i lekë. Asë i lekë. A kuptonë? Tjetë mori një që s'ka lujtë fare fotbolën, se në në ka nëra kongët të nërë. Imi botë të katruka, ka kongët, katruka, ka djetë. Kom dalë tre herë me Partizonin, tre herë me Tironin, gjashtë herë kampion. Plus me tri, plus me dhe të rezerva. Në qertë. I e diku t'i japin, i japin sërgjitëve atë që i pakuin lekë. Po juve pse nuk ju e kanë dhënë? E? Juve pse nuk ju e kanë dhënë? Qëfar ju kanë dhënë? Nuk t'i gjithë. Pse nuk ju e kanë dhënë juve? Qëfar ju kanë dhënë? Po e dio, po e dio më shpirtë, nuk e di. Po e keni bërë në një ankes, në një gjë? Kam bërë ankes, në ashtë ankes. Kemi qënë letër se e aprovu. Si ju kanë këthyra, si në përgjigja? Jo, asë i gjë. Kam kapë edhe fatit kepe njërë, në rrugët, tuk shumë. Në qërët. Edhe i su në ka sirru një, po gjinofërën se një milion, një milion shpirtin, një milion, por paskët e trupit e një një qëka trupë fare. Jo të jabësh një futbolisti si të lujtë fare, nuk e njerë titullin kampion, u i ka me dekorata, me dhe tjitha. Mirë, që si u takon, duhet vazhdojnë të dërgoni shkresat, të ankojnë, dhe i sa të... Ndërsa të gjeni të drejtën. Një gjo. Ike? Jo, jo. Një gjo. Po mi e kutë të në komi, jo. E, po nuk e di, besoj duhet të fillon nga Institutit Sigurime Shëqërore, që të kuptoni procedurën. Nuk i njota një gjithë procedurët. Po kërë, së për shkëm fuqiu me e të ne, se më vëllë në komët. E, drejtë është. Mira tëra, dhe se duhet të mbyllim. Ju uroj gjithë mirat, shpresoj që ta zgjidhni këtë problem. Di që çështjet e pensioneve janë shumë problematike edhe nuk del ai pension që merr shumica e njerëzve, po më së duket ky është realiteti. Ti ke shpërdhim minut. Po. Po ti morin njerëz që s'kan lujt më bon. E kuptova këtë, e kuptova. Kan kush që do mund, zoti përmend me emër se zoti. Tu kan morë pas të shi vë titull të madh mjeshtë. Ma e ka morë mjeshtë që 63, ku e me ka Vietnami. Mirë. Unë ju falenderoj, ju uroj një ditë të mbarë, edhe këtu ndajemi me koha për të zgjuar për ditën e sotme. Faleminderit të gjithatë tyre që në ndoqën. Mirupafshim.